Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 13 këtu në Report Televizion. Do ndalemi te titujt, më pas do kalojmë më gjithësisht edhe te lajmet. Tanush Mulleti, nipish prefekti të Tiranës, thot se me sjelljen e eshtrave në atë dhe çoi në vend amanetin babait të tij të internuar nga komunizmi. Ai thot se më në fund doli e vërteta, se Qazi Mulleti, siç tha ai, ka hedhur gurin e themelit të shtetit shqiptar. Kreudemokratëve Luzin Basha nderoi në omazh ish prefektin e Tiranës Qazi Mulleti. Basha veçoi se ish prefekti ishte figurë nderuar dhe në pendesë me qëndrimet e mbarshme i tha se kur nuk është vonë për të korrigjuar një gabim. E the të ndryshimeve në qeveri dhe parti i mbërthejnë socialistët deri në 4 shtator, kur do të mbledhet asambleja kombëtare. Vet Rama u tha gazetarëve se për informatimin e kabinetit duhet të presin asamblenë. Punimet do të mbahen ditën e hënë në orën 16. Në një tjetër aksident në Sarandë janë plagosur dy turist italian. Motorri me dy të rinj italian u përplas me një mjet Volkswagen në aksin Sarandë-Zyrik-Alter. Të aksidentuarit janë jashtë rrezikut në spitalin e qytetit bregdetar. E lëmë prej dekada është në degradim, brenda dy javësh pritet të nisi restaurimi kishës së Shënkollit në Elbasan. Ajo njihet për vlerat e rralla historike, pasi të gjitha muret janë të pikturuara me afreske të nufrit. Talibanët për herë më tepër vendosin rregulla të ashpra për gjinin femërore. Pas mbylljes së universiteteve në vend, për to tani grave nuk lejohet as të studiojnë në Dubai, edhe pse mund të kenë një bursë. Tirana, Vllaznia dhe Skënderbeu kanë marrë nga 3 pikët e para në javën e parë të Superligës. Trajneri i Tiranës Orges Shehi përgëzoi futbollistët për fitoren 3-2 në përmbysje kundër Dinamos. Sakaj trajneri i Ndecës Luigi Di Biagio e nisi aventurën në Superligë duke aluduar për arbitrat.